për informacione më të fundit, mos harroni të abonoheni në kanalin tonë. Edi Rama bën deklaratën e fort, nuk përjashtohet fundi i botës. Edi Rama bëhet lideri i parë në botë që ka frikë se po vjen fundi i botës dhe është dhe i pari që e thot publikisht këtë. Në një mesazh publik mes ditën e sotme, kryeministri Edi Rama paralajmëron shprehimisht se nuk përjashtohet as fundi i botës, duke u nxitur nga ajo që po ndodh aktualisht në Ukrainë. Sa hapë mbyllësyt, bota ku jetonim ka rindryshuar përsëri, por ndryshe nga ndryshimi i përkohshëm që na ka imponuar pandemia, ky rindryshim duket se nuk do të jetë aq i përkohshëm. Lufta po vret e po shkatëron në Ukrainë, por po i fut kthetrat e ndikimit të saj kudo, në tregjet e mëdha dhe të vogla, ku jeta e përditshme po shtrenjtohet orë minut nën bombat e pasigurisë që lufta mbjell kudo. Sa hapë mbyllësyt, filmat me luftën e tretë botërore, armët atomike, shkretimin e vendbanimeve, ja kanë lënë vendin realitetit të jetës sonë, ku duket sikur s'ka më asnjë çmenduri të pamundur dhe sikur as vetë fundi i botës nuk mund të përjashtohet si një nga skenarët e mundshëm, deklaron Edi Rama. Ndërsa shton, ja dolu me tërmetin dhe me pandeminë, e gabimisht menduam se më e keqja kaloi. Kjo që sapo na ka dalë përpara është më e keqja fare. Nuk dihet nëse Edi Rama di diçka më shumë se qytetarët e thjeshtë, përderisa deklaron se as vetë fundi i botës nuk mund të përjashtohet si një nga skenarët e mundshëm. Për informacione më të fundit, mos harroni të abonoheni në kanalin tonë.